na praia, na escola dima, bem na zema e mal do mar. Në mes dronzve për sëri, më del më sue si imi par. Ne u rritëm dhe ku dohë, na gjenë sot në për atë dhe. Fjallën tuaj shpesh kujtohëm, më sue si par ti e për ne. Saroj më sue si par, më mësovem abësonëm, që të bahem djalin bar, dhe me gjak ta mbroja dhe. Saroj mësue si par, më mësove abëcënën, që të bahem djalin bar, dhe me gjak ta mbroja dhe në. Në shkollën time, bajnë e zemër një malë të malë. Në mes zemëve për sëri, më delë mësue si imi parë. Ne u rritëm dhe ku dovo, na gjesod në për atë dhe. Fjallën tuaj shpesh kujtojnë, mësue si parë ti e për ne. Saroj mësue si parë, më mësove abëzën, që të bëhen djalin bar, dhe me gjak të mbroja dhe. Saroj mësue si bar, më mësove abëzën, që të bëhen djalin bar, dhe me gjak të mbroja dhe. Do t'ju Duart Rokasun, sepse ju ndoshta nuk e mbani mend, por ju këtë këngë e keni kënduar në nisje të programit Dola te Ola, programit ton, që u kthye në kaq shumë të dashur për gjithë publikun, 2 vite më parë. Si par, më mësove abëcënën, që të bëhem djalin bar, dhe me gjak ta mbroja dhe. Staroj mësue si par, më mësove abëcënën, që të bëhem djalin bar, dhe me gjak ta mbroja dhe. Sa fjalë të bukura ka kjo. Dhe nuk e harroj mësuesin e parë, se tani unë e mbaj mend. Kush ka qenë? Për mua Vasilika, që është mbi emrin, mbaj mend tani Vasilika, një profesore matematike e gjatë. Shumë profesore mirë. Po ti Stefi e mbani? Nërsa mësuesja ime parë ka qenë një zonjë shumë e nderuar në qytetin e Korçë, një mësuese përkushtuar, Venetika Vangjeli. Unë akoma dhe sot e kësaj dite vazhdoj të kem respektin më të madh për atë mësuese. Ka kaluar shumë breza. Patjetër, ndërsa në violin ka qenë ndoshta për një vit ose për 2 vjet ka qenë mësuesi i parë, ka qenë Vaska Kolaci. Vaska Kolaci. Po, një emër i njohur në qytet, pavarësisht nga problemet që kishte në sistemin e asaj kohe. Dhe më mbrapa ka qenë mësuese Flora Evro, pastaj në vitet e mbas 8 vjeçares më ka dhënë mësim në violin mësuese Mariana Pengo. Pastaj ishte universiteti ku unë bëra 2 vjet me profesorin Jani Papadimitri dhe më pas në 4 vjet në universitet me profesor Vangjush Papadimitri, për cilin kam shumë respekt dhe sot e kësaj ditë. Respekt për ta, por edhe për të gjithë mësuesit e këtij vendi. Suleman Baglamaja, profesorin tim të oboje. Sulka. Sulkën me zi e kemi, sulkën e përshëndesim nga Amerikës. Shiko, në shkollën tonë, pa tjetër kemi shumë respekt. Gjithë profesorit, gjithë profesorit që në kanë dhënë mësim, shumë 8 vjeçare, mësuesi im kujdestar ishte Zhani Pilika. Një super... Që si u shkëqejnë sytë, kur kujtojmë këto kujtimet e profesorëve. Një dashuri të jashtëzakonshme për ato vite.
Respekt për gjithë mësuesit dhe për ata mësues. Dgjoj, që mos çorodisim publikun. Ne mbrëmë njerëz të gjithëve. Gëzuar të gjithë mësuesit. Gëzuar 7 marsi. Ne tani që po flasim nga kjo studio se ne jemi të vërtetore, ne nuk dim të gënjejmë, siç ka thënë Endri Prifti gjithmonë. Kur ne regjistrojmë emisionin, pra tani shënon data 7 mars. Ndaj ne jemi kaq shumë të emocionuar. Edhe me kaq shumë kujtime, sepse kjo është një datë e rëndësishme jo vetëm për gjithë mësuesit e vendit ton, por edhe për ne, për programin Dola te Ola, i cili ka këtë përvjetor, është një përvjetor vërtet i gëzueshëm, i rëndësishëm për ne, për stafin ton, po edhe për ju, sepse shumë shpejt ky emision, i cili nisi 2 vite më parë ky sezon, i tretë u kthye në emisionin më të dashur të shqiptarëve dhe un jam krenare vërtet që kemi bërë të mundur që të dielat tuaja të jenë kthyer tashmë në më të bukura, në më të paqta, me kaq shumë rrëfime, emocione që ka dhënë kjo studio, ky program, djemt, artistët e vendit ton, por edhe artistët që kanë qenë pjesë e emisionit ton, si të ftuar special. Kështu që mua më bëhet zemra mal. Me sa duket 7 marsi ka qenë edhe një ditë shumë ogurmir për emisionin ton. Pra a e di si thot ave motra jon? Ajo është në lene, përshem duon të nëzirëm dhe një këngë në, në YouTube. Dhe, thot, sa është data? Jo, po është ta zemë dy... Jo, mos e nëzirë, thot, nuk është data e mirë. Se këtë duhet gjetur data. Përshëndesim, përshëndesim nga ekranin, digjo. Që 7 marsi rezulton perfekt. Perfekt. Ju kujtohet 7 marsi 2 viteve më parë. Se do t'ja shfaqin publikut përmes fotove po i shohin në ekran, po. Nuk ka se si të haroj. Po, po, absolutisht. Kemi batur një mësuese. Në fillim, edhe dhe politikanë, ajo shumë shpejt do të bëheshe pjesë e kuvendit të Shqipërisë, u leta Vozdo. Dhe këtë këngë që kënduam, ne, këtë këngë që kënduam, këtë mësues i parë, për fat keq u doq në transmetim, domethënë, dhe nuk ekziston në YouTube, dhe kjo është arsye, ndoshta një nga arsyet se ne mund ta ngrojmë çdo 7 mars të këngë, sepse është po, një arsye e dytë le ta themi që ne e kishim shumë dëshirë për ta reinterpretuar të këngë kështu live me piano, unplugged. Ishte sepse nuk ekziston, pra u doq në interpretim, në megjithatë unë e kujtoj. E kujtoj si tani atë mbrëmje, ka pasur shumë emocione. Jo vetëm nga fakti që ne startonim, se këshim kohë që përgatiteshim, por edhe nga rrëfimet që na erdhën atë mbrëmje, nga Luljeta Bozo, nga kryetari i Bashkisë së Tiranës kemi patur më pas. Po, ka qenë një ogur i mirë, po edhe ky 7 mars, që i bie tjet 2 vite më pas ose në sezonin e tretë të programit Dola te Ola do jetë po aq i bukur, sepse do të tregosh, do të tregosh njerëzve se kush është Të lëm të goja me ora. Eftuara, e, apo jo të gëtonë ola më nukë, këtë i mbrëmi së sotme. Këtë do thëja që do vazhdojmë të përjetojmë emocione nga mësuesit e vendit tonë. Dhe kemi zgjedhur njërën prej tyre, ta kemi në program. Të lutëm, me zi po presim. Ja, do ta prezantoj unë tani me njerë, se unë jam edhe emocionuar, se e një personalisht. Po pra, le të do publiku. Ajo ka lindur në vitin 1954 në Korçë. Mësimet fillore dhe 8 vjeçare i kreu në shkollën e muzikës Tefta Tashko Koço në Korçë për piano. Shkollën e mesme e kreu në liceun artistik Jordan Misja në Tiranë, ndërsa studimet e larta në Institutin e Lartë të Arteve. Pas përfundimit të studimeve, në vitin 1979, punoi për 2 vite si mësuese në shkollën e muzikës Tefta Tashko në Korçë dhe që nga vitin 1981 deri kur doli në pension, punoi si pedagoge e pianos në shkollën artistike Jordan Misja në Tiranë, ku për 20 vite ajo drejtoi komisionin e pianos. Gjatë viteve të punës, ka bërë rolin si koncert maestre për instrumentin e violinës. Në vitin 1993, me iniciativën e saj, u krijua shoqata EPTA, Dega Shqiptare e Shoqatës Evropiane të Pedagogëve Pianist. Ku u zgjodh presidente e saj, po si një njeri i përkushtuar për mësimdhënien, e la postin e presidentes, duke qëndruar për vite me radhë zëvendës presidente. Po ashtu, ajo është antare e kryesisë të shoqatës pianistike Frederik Chopin. Bashkautore pran Institutit të Studimeve Pedagogjike në ndërtimin e programeve mësimore 12 vjeçare për piano. Gjatë gjithë viteve të saj të punës, mbi 30 nxënës që ka mësuar janë vlerësuar
me çmime maksimale nga juri kombëtare e ndërkombëtare dhe kanë studiuar e studiojnë në shkollat më të mira europiane dhe amerikane. Ka qenë kryetare dhe antare jurie në 10 konkurse kombëtare dhe ndërkombëtare, në edicionet 8 dhe 9 të festivalit kombëtar pianist i ri. Kjo pedagoge u certifikua nga një juri ndërkombëtare për rezultate të larta profesionale. Nadezhda Porodini e ftoi në program. Unë do të thras Nadi, sepse Nadi jam suar të thras, e ja e dashur, mirë se vjen në program shton. Mirë, mirë, Nadi do të thrasim, sepse ashtu të thret gjithë bota artistike dhe profesionale këtu në Shqipëri dhe jo vetëm. Po ti do na e shpjegosh, përshëndetje i dashur. Po jam shumë e lumtur që ti pas shumë e shumë këmbgulesh pranove të vish në program. Po do vinë se më të mirë. Nuk donte të vinte. Përshëndetje çuna. Eja, eja, dashur, po ti dëgjo, do na e shpjegosh prak. Nadezhda është një emër shumë i veçantë. Është i veçantë, vërtet. Dhe nuk është shqiptar. Nuk është shqiptar. Nuk është shqiptar. Gjyshja jonë ka qenë bulgare. Është dashuruar me gjyshin në ato vite. Dhe nuk shkoj më kur në Bulgari mbasi erdhi në Shqipëri, për kushtet e asaj kohë, për mbylljet e vendit. Si duket, ka dashur të kujtoj vendin e vetë dhe ajo mua më vuri këtë emër. Kaq të bukur unë kam dhurat nga gjyshja ime. Sa e bukur. Shumë e bukur. Megjithatë të gjithë të thrasin Nadi, Nadi apo jo? Nadi. Një shtreti familjar. Të gjithë, të gjithë, të gjithë, të gjithë edhe në shkollë, është Nadi, të gjithë. Siç e thash në nisje të programit Nadi, ne të 7 marsi, teksa ne po regjistrojmë këtë program, edhe pse nuk do transmetohet në 7 mars sepse nuk qëllon, është e martë. Dhe programi ju në transmetohet të dielave. Bestoj, sot ka qenë një ditë ku jem mbushur me lumturi, me shumë emocion, me gëzim, të bukur. Apo jo? Me shumë mesazhe. Ma përshkruaj pak ditën e sotme. Mesazhet të rokisnin në telefon, ato më zgjuan shumë herët. Mesazhe nga ishtë nëzënësit e mi, nga kolegë sigurisht, nga ishtë nëzënësit e mi këtu, që veprojnë dhe jetojnë këtu. Opa! Pa, shiko, shiko, shiko. Shiko. Wow! Lullet këtu, profesore! Wow, falemderit shumë. Ja, se nuk bërë surprizat. Ti e meriton. Wow, falemderit. Gëzuar 7 marsi. Shumë e surprizuar. Gëzuar, gëzuar. Falemderit shumë. Shumë e lumtur, shumë e surprizuar. Shumë ka zysh Kledja. Shumë falemderit. Wow. Zysh Kledja, Zysh Kledja është një vajzë e re, një pianiste e re. Mbi të gjitha, përpara se është pianiste shumë e mirë, është një vajzë e shkëlqyer, e edukuar nga dy prindër të mrekullueshëm, dhe s'ka se si tjetë ndryshe e treguar në këtë formë, në këtë mënyrë. Shumë faleminderit, shumë e surprizuar jam. Faleminderit shumë për këtë surprizë. Shumë, shumë faleminderit. E kam marrë vesh e ju jeni sot këtu, sepse bashkëshoti saj... Ja, kush ja ka thë? Është këtu. Faleminderit shumë. Aldi, faleminderit shumë. Gëzuar gjithashtu. Gëzuar. Pra, dita nisi me mesazhe. Me mesazhe, me si çdo mësues në këtë ditë. Nuk jam e vetmja. Mësuesit në këtë ditë marrin mirënjohje, marrin falënderim, marrin tufa me lule të cilat e shprehin këtë mirënjohje dhe këtë dashuri. Kështu ishte dita. Ju mësoni për ditë, është një satisfaksion, besoj satisfaksion i jashtëzakonshëm. Mirënjohja është virtyt, lumë kush e ka, është një mrekulli. Mirë, unë duaj që të rrugtojmë tani pak në kujtimet e Nadit përmes fotove, dhe sigurisht që 4 ditë ky program do ta nisim nga fëmijëria. Këto foto që unë ju ndjek, dua t'ju uroj një në radhë të parë për emisionin, më falni që nuk e thash në fillim. Ju uroj për këtë emision të mrekullueshëm për arsye se jemi lodhur duke parë gjithmonë të fokusuar në emisionin, të fokusuar në politikë. Ky është një emision që çdo kush që shikon relaksohet dhe shijon, shikon, vlerëson personazhe që sjellin vlerat e tyre jetësore, vlerat e tyre shpirtërore dhe kjo është kaq shumë e rëndësishme. Pastaj e pasuron
Sefi dhe Endri, me arti në tyre të mrekullusë. Faleminderit, zysh, faleminderit. Ju faleminderit, sepse na jepni vërtet një kënaqësi shumë të madhe. Faleminderit nga zemra. Dhe dua të them që të zgjatet sa më shumë, të keni jetë të gjatë. Faleminderit shumë. Shohim këtë foto, për pare se ta komentojmë edhe të më tregosh në Adi kujtimet që të zgjon kjo foto, dua të falenderoj shumë vajzën të ndes, sepse na ka ndihmuar jashtëzakonisht për të siguruar jo vetëm këto foto, po gjatë emisionit do njihemi me të gjitha dhe nga dalë. Po leta nisim me këtë shkujtim të zgjon kjo foto. Këtu jam me vllajin tim të shtrenjtë, me vllajin tim të dashur. Ne kemi këtë vlla, midis dy motrave, e kemi, nuk di, dhuratën tonë ka prindrit. Tani që prindrit janë, ai për ne është mbështetja e madhe shpirtërore. E kemi këshillusin tonë, e kemi dashuri të madhe. Mbështetja jonë më e madhe. E kemi njeriu që ka hapur derën e babait dhe ne ndihemi aq ngrohtë në atë shtëpi, ai dhe bashkëshortja e tij sigurisht, të cilët janë për ne gjithçka. Po këtu mungon motra. Këtu mungon motra, sepse motra ka lindur shumë vite më vonë. Unë me motrën kam shumë vite diferencë. Këtu prindrit e mi të shtrenjtë, unë, vllai dhe vajza e xhaxhait, që sot është një mjeke e shkëlqyer. Prap, motra nuk është këtu? Motra nuk është. Prap, pas ta vitesh ka ardhur motra me sius? Unë kam qënë 16 vjeqë, vllai ishte 13, ajo lindi. 16 vjeç ti. Kemi vëllai 13 dhe erdhi e vogla Anila. Dhe erdhi Anila. Që besoj ju a zbukuroj jetën edhe ju a bërri. Anila na ka transformuar jetën. Ja ku është Anila e vogël? Mund t'ju them vetëm një detaj, e këtu është e vogël dhe ky është momenti kur unë kam ardhur me pushime. Anila kishte lindur në mars, po unë nuk e kisha parë. Dhe Berti vllai ka ardhur me babain të më presin në stacion të autobuzave dhe ishin aq të emocionuar se do më tregonin Anilën. Shkojmë në shtëpi, Anila flinte, i kishte vënë mamaja një nap për fresk, për të mos e ngacmuar në një mizë që mund të hynte. Dhe vllai rinte aty dhe priste që ajo të zgjoj dhe e ngrinte napën dhe më të shikoj të sa sy të bukur që ka. Emocioni asaj dite është i papërshkruar dhe unë nuk e haroj. Ja, një tjetër moment. O, prindrit tanë të shtrenjtë, të dashur. Që në më gojnë aqë shumë. Anila në gjithë shumë me mamën tuaj. Shumë. Tani që po shoh. Shumë gjanë. Shumë gjanë. E mira Ina, sepse ju Ina, edhe unë Ina i thrisja për shkak të... E mira Ina. Për shkak se ju i thrisht Ina. Këto ishin dy prindër, të gjithë për prindrit kanë... që kanë të thonë, për gjithë jetën që kanë bërë me ta, po unë dua të them dy fjalë për prindrit e mi. Pa tjetër. Nëna ime ishte edukatore, baba ishte piktor, nëna ishte një grua e butë, e dashur, e qeshur. Me humor, kishte një humor t'jashtë zakonshëm. Nga kam suar vetëm dashurina ka dhenë dhe nga kam suar në atë mënyrë si që ka dhenë të dilë të japim edhe ne. Nuk e dija e bëjmë ashtu si ajo. Nga kam mësuar që të duam shumë njëri tjetrin dhe e kanë lënë këtë bekim dhe ne ashtu duemi të tre vllai dhe motra me të gjithë fëmijët. Dhe kjo shumë e bukur, është vërtet, ju bëheni jashtëzakonisht shumë njëri tjetrin. Ka ditë besoj që mos komunikoni edhe nëse stakoni për shkak të angazhimeve personale që keni. Babai ishte një njeri që e donte artin shumë. Piktura, puna e ti, ja. A ishte aq i lidhur me pikturën, sa mund t'ju them edhe në dimër, kur jashtë ishte atëre ka bërë dimër shumë, edhe në sobën tonë të ngrohtë, ngrihej kavaleti, hapeshin bojrat dhe peneli, dhe mundet të merrej dhe me një çajnik që ishte mbi sobë. Nuk mund të rinte pa punuar. Ne jemi rritur me penelin e babait, kjo është një natyrë e qetë, ai adhuronte natyrën e qetë dhe peisazhin. Ishte dashuria e tij dhe ne kemi kaq shumë kujtime nga dora e tij. E kemi prezente. Ka kjo pikturë për shkakun që shfaqet këtu. Aty po të lexoni ju thot kujtim vajzave. Është në shpinë time në fakt, si duket një që jam vajza e madhe.
Anila më ka lënë të shijoj unë, edhe ja... Kurse vllai... Kjo është shtëpia në Korçë. Kjo është shtëpia në Korçë. Vllai i ka reklamuar të gjitha punët e babait, një dashuri të jashtëzakonshme, me një kujdes shumë të madh. Dhe ajo është një pasuri shumë e madhe, përveç edukatës dhe dashurisë që kishte ai për artin, që na e ushqeu aq shumë, dëshirës madhe që kishte për arsim. Ai, me gjithë kushtet e vështira të asaj kohe, arsimoi edhe Nadin, edhe Bertin, dhe më vonë Anilën, sepse ikën shumë vite që erdhi koha për të bërë shkollën Anila. E kishte shumë të rëndësishme shkollën, jashtëzakonisht. Ai të bëri të pianiste, Nadin? He, kam një kujtim të mrekullueshëm nga ajo ditë, po, ishte dëshira e babait. Po shkonim në shkollën e muzikës për të bërë konkursin. Dhe më thot rrugës, Nadi, po që se do dalësh mirë, dhe në qofë se mësuesit të pyesin, çfarë instrumenti dëshiron të studiosh, ti thuaj violin, se violinën në një ditë unë dhe mund të ta blej, piano nuk do ta blej dot, dhe ti do vuash për të studiuar. Mirë po unë nuk ja plotësova, sepse si ja plotësova dëshirën, sepse kur u ballafaqova me atë instrument të mrekullueshëm, një piano e madhe, dhe mësuesen e mbaj mend, mësuesen e solfezhit Lefko Thezeqën, zonjën dhe ruar, aty, ajo më pyeti dhe unë u mrekullova aq shumë sa e harrova fare porosin e babait dhe zgjodha pianon. O, më qupta kur dola jashtë. Shumë bërë. Ah, që do vuash gjithë kohën, do dalësh në dëborën e Korçës për të studiuar. Po në fakt, besoj vite më pas, ta vite siguroj pas, pianon. Po, jo. Pas taj po. Nuk të latë më akoma. Pas të shkojmë të fotoja tjetër, se mua më bërë shumë përshtypje ajo foto e shtëpis. Në Korçë, me të gjitha pikturat e babait. Në Korçë, me të gjitha çfarë inspirimi ju kanë dhënë ju, gjithaj gjëndër, gjithaj koleksioni, pikturat të babaj, në jetën tuaj. Pra, unë mendoj që ka disa shtëpi në Korçë, që kanë piktura, bile disa shtëpi, le të themi, aristokrate, kanë piktura jo vetëm të familjarëve, të tyre, po kanë piktura me vlerë ndërkombëtare, sepse i kam parë dhe vetë në disa raste. E vërtet. Por konkretisht në shtëpinë tuaj këtu besoj se janë të gjitha pikturat e babait. To janë të tëra të babait dhe prandaj është veçantia, sepse ne kemi një pasuri të madhe shpirtërore përveç se konkrete. Unë dua të flas pikërisht për të pasurinë shpirtërore. Është një pasuri shpirtërore. Çfarë ndjeni ju kur e shikoni? Çfarë inspirimi ju kanë dhënë? Është një lumturi. Është një mbështetje e vazhdueshme dhe e përhershme për ju, domethënë puna e madhe e babait. Ato piktura na bëjnë që ne të kujtojmë çdo çast të jetës tonë në praninë e tij. Është shumë e bukur besim. Pranë punës që ai bënte. Ajo është vetë dashurisë që kishte për pikturën. Ai na ka ushqyer, unë ju thash, ne jemi rritur me Penelin pranë. Dhe unë nuk trashëgova asgjë në këtë ndërtim nga babai, po. Trashëgove artin e tij, artin. Po një lloj. Po mbesa. Paralelia. Po. Mbesa jon, vajza e vllajt, është një piktore shumë e talentuar. Është, domethënë ajo ka trashëguar talentin e babait dhe jam shumë e lumtur për këtë. Ajo madje nëse mund ta them një detaj. Po patjetër që mund ta them. Organizata e kombeve të bashkuara e Grave organizoi një konkurs me temë në luftë kundër dhunës ndaj gruas. Vesa është kjo në anë me që po e përmëndun. Kjo është Ilektra. Për këtë po flitet, për këtë vajzën e bukur këtu. Ilektra. Ky është një moment nga... Kjo është e gjithë familja. Gjithë familja, më vonë vetëm Dorina, vajza i më madhe, se ishte në Gjermani. Është në Gjermani. Është Nipi, është Nusa e Vllajt, Mamaja. Ne këtu jemi mbledhur për të kujtuar, ka qenë 5 vjetë nga ndarja e babait. Çdo fest, çdo kujtim, ne jemi aty së bashku. Gjithmonë, në derën e babait, të mbledhur nga vllai dhe nga nusja e vllait. Është një mrekulli, është një bekim. Po Vila Jole në fakt është një nga destinacionet aktualisht më të kërkuara në Korçë gjithashtu. Po, e vërtet. Ato e kanë kthyer, aty jetojnë, aty banojnë, po e kanë kthyer në një vend mikpritjeje. Ai është një vend mrekullues. Një vend jashtëzakonshëm dhe kushdo që shkon ndihet si në shtëpi. Fiks ta mësi në shtëpi. Po më thoje për Ilektrën, ë? Ilektra mori pjesë. Se punimet e saj ishin mori pjesë në këtë konkurs dhe 6 qytetet e Shqipërisë kanë të vendosura
muralet të realizuara nga piktura e Ilek Rajoles. Është krenari e bukur. Krenari vërtet. Sa i përket pikturës dhe familjes, pra babait piktor që ka lënë gjithë këtë thesar me piktura, unë do i rezervoj Anila Joles, pra motrës tuaj, një pyetje, po jo sot. Kur të jetë ajo e ftuar, dhe pse ajo është... Ajo shumë modeste, nuk pranon gjithë asnjësi të ftuar, po do ta marrim një ditë. Kur do ta ftosh, do ta kemi, do kemi. Anila Joles, po jese e dëgjon ajo, e dëgjon. E di u që e dëgjon, pa tjetër, unë s'po... Ta them unë përgjigjen e se kam në kufje. Po, e kam një pyetje që do e bëj motrës tuaj, po kur të jetë aty në karige e rëfimit. Shumë që nga lojnë në te. Anila, kujdes. Okej, okay, shojmë një tjetër foto. Dhe sa e bukur. Kjo është një foto... Jemi këtër prap pas në ko. Në liceun artistik. Të janë dy shoqet mija shumë të dashura, ishin njëra piktore, tjetra skulptore. Edhe ato e sot janë një jetën e tyre artistike, pedagoge, shumë të zonjat. Një nga momentit. E keni ruajtur, e ruani miqësinë me njëra tjetrën. Po, si. Gjithashtu këtu jam në kohën kur kam qenë studente. Afër mbrapa akademisë me shoqet e mia, vite të bukura. Vite shumë të bukura edhe me motrën e bashkëshortit. Ajo ishte studente në ekonomik, po ishim nuk ishim punata atëre, ishim... Jo ishte shoqe atëre. Ishim shoqe, po, ishim mikesha, ishim ajo, të dashura. Ajo bëste bep që ju më pas të njëheshit edhe të frekuentoheshit? Ajo, jo, jo. Më vonë neve u bëm shumë mikesha. Edhe ashtu jemi edhe sot. Kemi një lidhje shumë të madhe me të dyja motrat e kyqes. Nga mikesha shumë të mira, të ngushta, po, pas taj kunata. Kunata, shoqe, motra shumë të dashura. Këtu është një moment kur përgatitesha për diplomë. Në ato vite, Instituti Lartë i Arteve duhet të bëje 4 vite shkollë, të bëje një vit stazh quaj. Unë kam punuar në Korçë në atë vit dhe njërë në muaj vija për të marrë mësime në konservator, si e thoshim ne në Institutin e Lartë i Arteve. Ky është një nga momentet që po përgatitesha para mësimit. Edhe një shoqja ime më bëri një foto. Këtu jam në Korçë, me klasën time të mësimit që studioja për të përgatitur për diplomë. Dhe ndërkohë isha mësuese, viti i parë i punës. Çfarë emocione t'i japin kur i shikon këtë foto kështu? Kjo është një foto... Një studio televizive. Kjo është një... Kjo që po shofësh një foto që më prek jashtëzakonisht shumë. Se? Është ditë 7 marsi. Edhe këtu? Ajo në mes është mësuesja ime e pianos. Susja e parë, Besa Malka. Ajo ishte një zonjë fisnike, një zonjë e rallë. Pianon e kishte mësuar, kam përshtypje në familjen e saj, në mënyrë didaktik, autodidakt, më falë, por koha e soli që të vinte në Korçë, që ishte nga Tirana, të martoj dhe të punonte në shkollën e muzikës. Ajo në ka dhenë një dashurit të jashtë zakonshme për muzikën, dhe për mrekullin, atere i vendose nxënësit në mënyrën më naturale, ajo nuk dinte se si, po i linte nxënësin natyrshëm të luani në piano, dhe kjo ishte një fat për nxënësit, sepse më vonë, ato nuk ishin më penges, nuk theshin mbrapsh, kështu mua më ka ndodhur. Pa jo ishte një grua e rallë. Nuk jeton më? Nuk jeton më. Nuk jeton më. Këtu është një ditë 7 marsi për sëri me kolegët e mija të dashura në Korçë. Kam shumë kujtime. Flora Evro. Flora Evro. Shpresa Kondaksi. Liza Papajani. Liza, po. Lida Vreto. Lida Vreto që ka qenë mësuse violinës, shoqja ime sot. Anita Sugjo. Me dashura dhe shumë gusht. Profesore tona janë. Anita Sugjo. Profesore tona. Sa bukur. Kjo është një foto me bashkëshortin tim. Sa ishit njohur këtu? Sa kështë filluar të frekuentoheshit? Sa po ishim martuar. Ah, sa ishit martuar. Edhe kishim shkuar me pushime, diku, në Sarandë. Është një nga momentet e bukura. Si të gjithë që kalojnë mas... Po si u njohë, se nuk ma the tani. Pra më the nuk u bëse bep shoqa. Jo. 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 Unë jetoja në shkollën e mesme, jetoja të këshpia Gjagjaj tim. Që ishte palati, përbal me palatin e Kristaqit. Dhe
rrugët na kanë bërë të takojmë, të njemi. Unë ngrihesha herët për studiuar në liceun artistik, atëres. Në pesë e gjysëm unë isha në shkollë për të studiuar, kurse e Kristaqi... Si shtë tha babaj që do ngrihesh herët. Kurse Kristaqi ngrihej për të shkuar në punë, kishte mbaruar atëres shkollën, historiografi, dhe kështu jemi takuar. Pastaj, rrugëtuam gjatë deri sot. Ai për mua është njeriu më i dashur. Është bashku lutari im. Kemi ndërtuar një jetë së bashku, kemi dy vajza të mrekullueshme. Kemi jetuar bashkë me prindrit e Kristaqit, madje deri babai, dy muaj babai ndroi jetë. Dhe e kisha si babain tonë më sa ditë. E kam ndjerë shumë. Unë vjen në jetës së tij. Kjo është familja ime e dytë, familja e madhe, ku jemi të gjithë, prindrit, motrat e Kristaqit me fëmijët e tyre. Sot ato janë larg, njëra është në Amerikë, tjetra është në Kanada. Fëmijët janë rritur, kanë marrë rrugën në jetë, janë të mrekullueshëm dhe ne jemi, si e shikoni në këtë foto, nëse mblidhemi sot jemi po kaq në harmoni, po kaq në dashuri. Kam mall dhe nostalgji për ta. Këto janë vajzat e mia. Këto janë dy vajzat e mrekullueshme. Dorina. Për cilat sigurisht je krenare. Po, shumë. Dorina... Dorina nuk jeton këtu, jeton... Jeton në Gjermani. Gjermani, ka atje familjen e saj. Ka familjen e saj. Ka dy fëmi, të mrekullueshëm, unë jam gjyshe. Dorina me bashkëshortin. Ata janë të dy pianistë. Janë njohur në studimet e tyre, të shkollës lartë. Dorina si ja ke dhënë, do me thënë. Po, Dorina është këtu. Artin ose pianon. Po, pianon. është këtu duke luajtur me orkestrën e radio televizionit, kur ishte studente në studimet e larta. Kujtimi bukur shumë, emocionet bukura. Kemi përjetuar atë ditë, më kujtohet. Po, Olisa? Olisa studioj edhe ajo piano, luan, deri në klasë të 8, ka studuar piano. Pastaj vazhdoj në gjimnazë, dhe kulturë të përgjithshme, dhe shkoj me studime në Gjermani, ku studioj ekonomi, biznes, marketing, dhe sot është menaxhere në një kompani private, këtu në Tiranë. Këtu në Tiranë, Këto janë dashuritë tona. Këto janë dashuritë tona, po. Që ti me zi pret sarë që vinte të. Na mungojnë shumë, i shojmë 2-3 në vitë, por nuk është mjaftushëm. Ato rriten, sarë i shojmë janë të ndryshuar. Një gitarë në nërë. Si e, mua ka marrë shumë marrë kurë në bishkrap. O shpirti. O shpirti. Në nga të shumë shumë gjamë të je, në ube një zemë për mua, të je një zemë shumë për mua. Në nga të shumë shumë gjamë në një. O shpirti të nërë. Wow, wow, hola, që ishte kjo surprizë. E bukur. Wow, ua falem derit, hola, wow. Wow. Edhe unë emocionova, e di shumë mirë lidhjen që keni ju. Wow. E di dhe që kur Dorina vjen në Shqipëri, është një qikë më e lirë më në fundë, se fëmijët... Mund të them një gjithë të bukur që thotë Dorina, gjithmonë e thotë me humor. Ato vinë dhe unë i them, Dorina, qëfar hanë fëmijët më shumë, qëfar të bëjë unë, më thua e të më kaj. Nuk e di fare, jam me pushime në një. Po pikërisht, jam me pushime, thotë Dorina. Wow, kënaqësia më e madhe që fëmijët flasin Shqip, kuptohet e kanë të vështirë, po Dorina shumë ekzigjente, i kanë dënjurë shumë afer për të mësuar fëmijët Shqipë, që ata të mundën të komunikojnë me ne. Sa bukur që është. Kjo është një gjemë mrekullueshme, e falenderoj gocën për këtë insistim të madh që ka bërë për fëmijët. Shumë bukur është, kjo është e vërtet. Është e vërtet. Do të kalojmë tek një tjetër moment tani. Tani do fokusohemi tek profesioni, Nadia. Edhe përmes këtyre fotove, por jo vetëm përmes fotove, po do të tregoj pas pak. Ti do nga tregosh se si nisi, unë mendoj që kjo është një ëndër e bukur e babaj të në fillimisht dhe pastaj edhe e jotë, apo jo, sepse ti jo vetëm jetove me profesionin të ndë, por e pate gjithkos dhe ke ende pasionin për të dhe. Dhe ku ka gjë më të bukur se ta duash
atë që bën. Shumë e vërtet. Njerëzit që jo të gjithë e kanë fatin të kenë në jetë të bëjnë punën që duan. Që duan, e vërtet. Nga një herë ndodhë që njerëzit bëjnë një punë që nuk do të adonin. Unë, deri në momentin që fillova të punoj si mësuese, nuk e kam ditur që aty ishte pasioni im më i madh. Unë e dashuroj mësimdhënien. Është pjesë e pa ndryshueshme deri në ditët e sotme e imja. Dhe jam e lumtur që kam mundur ta bëj, kam bërë më të mirën time. Dhe për asnjë çast nuk je penduar. Jam e sigurt që ke zgjodhe pianon dhe jo violinën. Ëh? Nuk e di këtë. Këtu je 7 marsi, besoj është këtu 7 marsi është edhe këtu. Sapo ke marrë një tjetër buqet me lulet nga nxënësit edhe. Nga nxënësit. Klasa ime ishte gjithmonë me lule dhe ata i donin shumë gjithë vazo e gjithë bënim shërbim të gjithë, sepse ato e dinin që zyshnadi do dhe ju isnin i regulonin me një fjalë, ne kishim shumë është bukur në fakt, është bukur në fakt që përveç se ta duash atë që bën edhe të jetosh gjithkohës, gjithë jetën me pasionin asaj që bën, ta shpërndash, ta japësh atë që ti ke, të mësosh të tjerët, pra dhe nxënësit që ti ke mësuar, unë siç e thash edhe teksa po lexoja skedën tënde, kanë marrë jo pak çmime kombëtare dhe ndërkombëtare, çmime të rëndësishme që dhe kjo fal dijeve që ti i ke dhënë. Dhe ndonjëherë Nadi, ju lutem dua të ndaloj te kjo foto. Po, më thuaj. Kjo është një foto, një kujtim i mrekullueshëm. Vajza Nan është ishte nxënësja ime. Sot është bashkë me bashkëshortin, në anën tjetër. Drejtojnë një shkollë artistike në Gjermani, janë të dy pianistë. Ajo është një mos është vajzë Fedra? Fedra. Është një vajzë e talentuar. Vërtet. Ka qenë një nxënëse e shkëlqyer. Unë kam qenë vitet e para të punës dhe jam ndjerë aq shumë krenare për rezultatet e saj që ishin të parat dhe për mua, se mësusi rritet me nxënësit. Ashtu si ata zhvillojnë rritet edhe mësusi. Si thet ka ish bukur për nxënësit e tu për Fedrën në këtë rast ta dëgjojmë çka ato çfarë thot për të? Fedra është, ky është një moment, dua ta them pak ju lutem, është një moment në shtëpinë e Fedrës, unë jam ftuar bashkë me Dorinën, zhvilloi një masterclass në qytetin ku ajo jetonte, dhe jeton, profesori në mes, ka ndruar jetë, është një nga profesorët më të mëdhenjë të mësimdhënies pianos, Peter Fojvang. Ato 10 ditë për mua ishin një shkollë e dytë. Dhe këtë ma mundësoi Fedra, me bashkëshortin, më bëri pjesë të ati masterklasi të mrekullueshëm, që unë e falenderoj gjithmonë dhe nuk kam për të haruar. Ta dëgjojmë çik Fedrën tani, çfarë ka për të thënë. Është një knasi dhe nderë për të bërë një përshëndetje për Nadezhda Korodinin, një nga mësueset më të rëndësishme në shkollimin tim dhe një mike të shtrenjtë. Në vitin 85 unë u bëra nxënëse e saj në liceun artistik në Tiranë. Nadi që atëherë një grua e re e bukur, me një energji jo të zakonë dhe një autoritet të lindur natyral. Intuita e saj pedagogjike, këngulja dhe pasioni që kishte, bën që ajo të bëhej shpejt adresa numër 1 për të mësuar piano në Tiranë, po dhe më gjërë. Këto veti, Nati i ka ruajtur edhe më vonë, nga marrëdhënia mësues mësues u zhvillua një nga miqësitë më të rëndësishme në jetën time. Ajo ka ngelur ashtu siç ka qenë, energjike, pasionante, mendje hapur, tolerante, njëri me një integritet shumë të lartë, romantike. Nati ka qenë dhe është për mua model dhe një shembull frymëzimi në punën time si pedagoge, por edhe si drejtuese institucioni, një institucioni artistik në Gjermani tashmë për më shumë se 20 vjet. Nadi e dashur, jam e fat që ti në vitin 1985 hyre në jetën time. Të uroj nga zemra dhe me shumë dashuri, jetë të gjatë, shëndet, energji dhe që të mbetesh kështu si që je. Për familjen tënde, për të dashurit e tu dhe për miqtë tu që të duan shumë, pjesë e të cilëve jam edhe unë. Njerëz si ti e bëjnë botën tonë më të mirë. Ju falenderoj Fedrën nga zemra. Fedra është një pedagoge e shkëlqyer gjithashtu, nxënësit e saj në Gjermani janë gjithmonë në për konkurse fitus.
Sot e kam një mike të shtrenjtë, siç e tha ajo. Nuk ka rast që ajo të vi dhe të mos konsumojmë një kafe dhe të bisedojmë për punët e bukura. Po këtu? Këtu jam mbas një konkursi me dy nga nxënësit e mi të dashur, Era Caushi, e cila studioi në Itali dhe në Amerikë, është aty sot, dhe Redi Lupo, një pianist i shkëlqyer, një artist i kompletuar, një muzikant i veçantë. Në qovë se mundem të ndaloj pak për Redin, duha të them. Redi është një student që ka bërë të gjitha studimet e mundshme dhe sot në Amerikë, dhe ai sot ka titullin doktor në fushën e muzikës dhe të pianos. Ka punuar me pedagogët më të shkëlqyer të Amerikës, të botës, dhe koncerton në Amerikë dhe kudo në botë, por nuk haron të vi të bëj koncertet e tij të mrekullueshme në Shqipëri. Ka një lidhje të madhe me vendin e vet. Dhe dëgjojmë çik Redin, ta dëgjojmë. Përveç të tjerash. Se unë e di që ti mund ta gnish Nandi duke folur për studentët e tu. Shqipëri jam në studion time, duke studiuar. Gjithmonë i përkushtuar ndaj studimit, ashtu siç më keni mësuar. Së shpejti do jap një koncert. Nëse do më duhet të veçoja diçka ose një nga ato virtyte tani, në këtë moment, është përkushtimi juaj i pa mas në mësimdhënje. Dashuria që i jepni mësimdhënjes edhe përkushtimi për çdo student për të nxjerrë individualitetin e tyre si performues. Një gjë është e sigurt që nxënësit e Zyshnadit nuk tingëllonin të njëjtë kur luanin piano. Të gjithë ishën ndryshe. Dhe këtë Zysha e arrinte me këmbgulljen që çdo njeri pa çka se duhet të mësonte strukturat muzikore dhe mënyrën se si të luante në piano, çdo njeri duhet të kërkonte vetveten në instrument. Unë e falenderoj te i mase Zyshën për kushtimin e saj. Një pedagoge shumë e dhënë ndaj muzikës dhe një pedagoge shumë e rrallë për shkollën tonë pianistike që kanë nxjerrë student shumë të talentuar që tani edhe ekzekutojnë në skenat të botës. Për kushtimi juaj, Zyshnavi, mua më ka lënë mbresa dhe i qëndron sot e kësaj dite fuqishëm në artistin që jam. Jam i sigurt që çdo nxënës në mesazhet e tyre po ju shprehin sa shumë ju duan, por edhe unë doja ta thoja që unë ju dua shumë dhe ju falenderoj. Ju falenderoj jashtë mase që jeni ky njeri i bukur që jeni dhe që më keni ndihmuar të bëhem artisti që jam tani. Të përqafoj me mall. Mirupafshim. Bravo, bravo, bravo. Çfarë emocioni? Emocione, di. Çfarë emocioni? Jam pa fjalë, jam Redi. Oh. Shijoj në atë moment, sepse janë shumë të bukura. Faleminderit Ola, faleminderit ua. Edhe dua që t'i kalojmë edhe të tekst. Të them diçka. Teksaj po, edhe teksaj shohim foto, po mund të thuash diçka. Unë kuptoj shumë mirë, sidomos artistin, pianistin e fundit që folën, domethënë. Redi, që edhe ashtu si tha dhe Zyshnadi, ai ka arritur tashmë nivele të larta në interpretime. Dhe mënyra se si flasin, edhe pse janë bërë ata që janë bërë, do më thënë, sepse vitet kalojnë dhe edhe njerëzit edhe ndryshojnë, apo jo Zysh? Shumë e vërtet. Në shumë këndvështrime që të kuptojnë. Përsëri, ato gjëra që i thotë për Zyshin, i thotë me shpirt, dhe i thotë... Indien, të vërteta. Dhe indien, të vërteta. Pra, respektin për përkushtimin, për mësimdhënjen, për gjithë shka i ka dhënë Zysha. Kjo është shumë për të vlerësuar, sepse dhe ata kalojnë pedagog të tjerë, mos harojmë të, pra mbas Zyshës, në lice ka kaluar pedagog në institute, ka kaluar shumë duar të tjera me nivele ndërkombëtare. Me nivele të larta. Me nivele të larta,
kanë arritur suksese nëpër koncerte. Është shumë e vërtetë. Ëh, besoj se po kjo është lumturia që ndjen. Kjo është lumturia që ndjen. Mbas kaq shumë sukseseve, ata bëjnë një vlerësim të tillë, domethënë me fjalë të vërteta, me ndjenjë, me shpirt, me realitet. Unë dua të falenderoj nga zëmbra Fedrën, dua të falenderoj nga zëmbra Redin. Të dy ishin nxënësit e mi shumë të dashur. Dua t'i falenderoj shumë. Ja të dëgjojmë një tjetër. Oh, tjetër kam. Zhishnati. Po. Ndihem i nderuar, i mas i lumtur që më vjen një rast i tillë ku mund shpreh minione pafund që kam ndaj jush. Për mua e një person që zë një vend shumë të veçantë. Përveç faktit që ndihem me shumë fat që kam pasur mundësinë të ndjek rrugtimin tim në piano në ndrejtimin e një pedagoge me nivel kaq lart, cilësia, optimizmi, kreativiteti, vullneti dhe ambicia e vazhdueshme për të shtyrë nxënësit që të kërkojnë maksimumin nga vetja tyre janë cilësi që kjo mësuese i ka pasur dhe i ka të pandara. Sot jam student i Royal College of Music në Londër, një nga universitetet më prestigjioze për muzikë në botë. Kjo është një nga arritjet më të larta për sa i përket aspektit profesional të jetës time. Dhe e them me shumë sinqeritet që nuk do ishte mundur të arrija deri këtu nëse nuk do isha frut i një inspirimi dhe insistimi të vazhdueshëm nga Zhishnati. Të jam vërtet shumë mirënjohës për çdo gjë. Je njëri i mrekullueshëm dhe meriton gjithë njërat e kësaj bote. Përqafoj me madh. E shikon Stefane se për çfarë flet emisioni jonë, për nxënës të vërtetë, për nxënës që kanë arritur në botën e Evropë. Është nxënësi i fundit. Me Marvinin kam mbyllur karrierën time pedagogjike. Është nxënësi i fundit i cili konkuroi në Londër dhe fitoi në dy konservatoret më prestigjioze me bursë dhe ai zgjodhi njërin prej tyre. Është një djalë shumë i zoti, shumë i talentuar. Lumturi për mua. Ja të dëgjojmë një tjetër. Jam këtu në një nga tempujt më të rëndësishëm të kulturës së muzikës, edhe të kulturës europiane në La Scala. Kisha një koncert në Itali dhe sot po ndjek në Shqipëri. Dhe që këtej dua që të përshëndes, të shpreh gjithë mirënjohjen time për rolin që ke pasur në jetën time dhe në jetën e shumë studentëve të tjerë dhe nxënësve të tjerë gjatë këtyre viteve. Unë dua të vëj në vëmendje një gjë të veçantë. Në atë kohë që unë kam qenë nxënëse, një nga gjërat që ishte si në modë, ishte pikërisht që me nxënësit duhet cilësh shumë ashpër, ta depersonalizoje kuptimin që ta vije në pozita puna me egërsi deri diku. Por ti Zhishnati, ke qenë e kundërta e kësaj. Ti kanë na ke treguar që edhe duke ngritur shumë afër nxënësit, edhe duke i respektuar studentët e tu, kushdo qofshin ata. Dhe duke pasur besim tek të aftësitë e tyre, mund të arrish rezultate shumë të mira. Nuk kam ndjekur rrugën tënde dhe unë shpresoj që jam bërë pak si ty, sepse edhe unë në këtë mënyrë, kjo është mënyra ime e të dhënë të mësim. Do të të mbaj gjithmonë në zemër, do të jem gjithmonë më mëron mirënjohëse për atë që më ke dhënë, dhe të uroj jetë i gjatë dhe sa më shumë nxënësve ti jesh afër, sepse je një vlerë e arsimit shqiptar, e pianizmit shqiptar, e shkollës shqiptare të pianos. Wow! A dikur i ke dhënë ti mësim, ajo e ka vjedhur mënyrës se si e ti mësim dhe tani po e aplikon tek nxënësit e vet. Ju e njihni të gjithë, ajo është një pianiste e skenës, është një vajzë shumë e talentuar, është shumë e zonja. Ajo koncerton brenda dhe jashtë vendit, drejton është në grupin drejtues të Universitetit të Arteve. Është edhe një pedagoge gjithashtu shumë e zonja dhe un jam e lumtur që krenare, kam pasur nxënës edhe shumë krenare. Kur dëgjon kaj shumë fjalë. E falenderoj nga zemra. E falenderoj. A këtu je. Një jetë plot aktivitet, plot në sindhenje, ke nëzirë, kushe një sa student ke nëzirë, po në shumë. Pes të gjuha, po mundin. Kam vetëm student, kam edhe dy kolegë që kanë diçka. Kemi edhe kolegë? Përshëndetje, Nadi. Unë e di që ti e një pedagoge admiruar e nxënësve të tu pianistë, të cilët asnjëherë nuk mungojnë të të falenderojnë për gjithçka të mirë ti ke bërë për përgatitjen, formimin dhe arritjen e tyre në shkollë. Por unë gjej rastin të flas me kënaqësi për ty si një koleg që e ka parë nga afër punën tënde.
Ti, Nadi, punën pedagogjike me nxënësit pianist e ke patur si qëllimin më të rëndësishëm të jetës tënde profesionale. Ka qenë përgatitja me nivel të lartë e nxënësve pianist të klasës tënde. Ti këtë objektiv tashmë e ke arritur dhe puna jote rreth 45 vjeçare përbën një histori suksesi që ka lënë gjurmë. Për këtë gjë ti duhet të jesh mjaft krenare për arritjet e tua. Por jam i sigurt që edhe ish nxënës tuaj ndjehen po aq krenar që kanë patur një pedagoge si ty. Edhe unë gjithashtu ndjehem krenar që kanë patur një kolege kaq dinjitoze sa ty. Unë të uroj shumë mbarësi, shëndet edhe gëzime në jetë. Ishte kënaqësi për mua gjithashtu që fola në këtë format. Rolandin e falenderoj. Rolandi është, ka qenë kolegu im dhe drejtues i liceut artistik për shumë vite dhe dua ta them me kënaqësi të madhe në kohën që ai drejtoi liceun artistik, liceu pati një shkëlqim, një arritje të jashtëzakonshme në të gjitha degët e muzikës. Është një artist i kompletuar, është një violinist dhe profesor i violinës shumë i nderuar. E falenderoj. E falenderojmë edhe ne për bashkëpunimin dhe gatishmërinë dhe këto fjalë të mrekullueshme që tha për kolege, se nuk është pak që një koleg të vlerësoj një koleg tjetër. Shumë e vërtetë, falenderoj nga zemra. Kështu që është për të vlerësuar. Kam dhe mesazhin e fundit, Nadi, se dëgjo, ndonjëherë fotot të zgjon kujtime, por fjalët janë ato që vetëm mbeten, kështu që i dëgjoj. Kështu që Nadin, që për momentin e parë që më priti në klasën e saj së bashkë me tim birë, deri për atë rrugëtim të shkëlqyer, them që patëm për 18 vite me radhë, ku jemi rritur vetëm profesionalisht me të, por dhe nga ana njerëzore. Kësë historia ajo bën pjesë jo vetëm tek pleada e shkëlqyer e pedagogjisë pianistike, por tek intelektualët e shkëlqyer dhe figurat e shkëlqyer njerëzore. Shumë e lumtur që Ivo ka qenë pjesë e klasës së saj dhe ai sot ka krijuar një fizionomi të tillë mjaft të mirë artistike dhe njerëzore, dhe për këtë jam shumë mirënjohëse modelit të shkëlqyer pedagogjik që ai ka patur. Faleminderit Zyshnadi, dhe unë në mënyrë kaq të veçantë të shpreh mirënjohjen time publikisht. Alma, kolegja ime, një mësuese e nderuar e shumë e suksesshme e Kantos dhe mbi të gjitha një prind model, djali i saj ka studiuar në klasën time 12 vjet, Ivo Gjika është një pianist shumë i talentuar, studioi në Gjermani, tani specializohet në Itali në dy konservatore shumë të nderuara. Oh. Po ky libër ç'është, Nadi? Në vitin 2013 ky libër erdhi dhuratë për mua, një dhuratë e vërtet nga dhurata Lazo Belleri. Pianiste sot me jetën edhe me jetë në Gjermani dhe artistike dhe familjare. Ka qenë nxënëse në lice, nuk ka punuar direkt në klasën time, por unë kam qenë pjesë e jetës së saj si nxënëse për detyrën që kisha, për drejtimin që i bëja komisionit të pianos. Ajo në shenjë mirënjohje e falënderimi për vitet që kemi qenë së bashku, realizoi këtë libër të mrekullueshëm dhe në ato faqe ka vetëm përshtypje të 10 nxënësve të mi dhe kolegëve që unë gjej rastin t'i falenderoj përsëri të gjithë për gjithçka që kanë thënë edhe kanë shkruar për mua. Dhuratën në mënyrë të veçantë e falenderoj, më ka bërë një dhuratë shumë të vyer dhe e mrekullueshme. Me shumë vlerë për mua. Ndërsa ne të bëm një kjo juaja ishte, domethënë, për 7 marsin një dhuratë të tillë nuk e kisha menduar. Ne do bëjmë dhuratën në televizor. Pyetje pak ndryshe, domethënë, sepse është rasti parë, hera parë që për një të ftuar ne kemi gjithë këto mesazhe dhe gjithë këto urime të mrekullueshme dhe absolutisht meritora. Tani un kam një pyetje për Zysh Nadin. Gjithë këto talente, gjithë këtë përkushtim, gjithë kjo dashuri, gjithë kjo mësimdhënie, gjithë ato vite që ju keni sakrifikuar, dhe në së fundmi dhe gjithë këto arritje, pra nivele shumë të larta me nivele botërore, pse të gjithë këta artistë që dalin nga duart tuaja nuk gjejnë hapësirë në tokën shqiptare? Kjo është një pyetje pak delikate, po delikate është, arti bëhet kudo bukur. Këta të gjithë
Të gjithë këta artistë janë ata që vinë edhe performojnë edhe në Shqipëri. Përpiqen për më të mirën e tyre, për të bërë artin kudo. Do kemi të ftuar në emision tjetër që do fillojmë nga kjo piknisë. Okej, tani unë dua. Nadi, dëgjo. Ajo ndoshta nuk është piano e ëndrave të tua, por unë do doja të lutem të na luaje diçka në mbyllje të pjesës që t'u dedikua ty, edhe të gjithë kësaj pune voluminoze që ti ke bërë ndër vite për të nxjerr këta artistë, të cilët sot performojnë në skenat e botës. Jo vetëm performojnë, po janë ambasadorë të Shqipërisë. Ambasadorë të Shqipërisë, janë ambasadorët më të mirë të shqiptarisë në gjithë botën. Megjithëse pak pa përgatitur, po ja kështu i kemi ne. Jemi si në shpinë këtu, Nadi, kështu që okay. Aldi do t'ja lirojmë pak vendin Zyshadit. Diçka të vogël do të përpiqem të luaj. Të shpresoj që ja këtu me pianon tonë, me pianon e Aldit, maestro. Me pianon e Aldit. Me zi e kemi. Bravo, profesore! Bravo, Zish! Që sot ajde lullet! Pak i vështirë për mua në këtë vështirë. Kashur, nuk është piano e ëndrave, por... Po, ajo se është piano fare, është vështirë, nuk është piano. Që... Me gjitha të falemderit. Falemderit, Nadia. Të paktën, këtë ja u themi pianistëve që e kuptojnë që nuk është një tastier piano, por është një tastier tastiere. Aldi luan aty, kështu që... Nadi, faleminderit nga zemra për prezencën në program. Këto lule janë për ty edhe një herë. Ju falenderoj shumë. Dhe të urojmë jetë të gjatë dhe shumë suksese dhe lumturi në familje e kudo. Ju falenderoj shumë për këtë surprizë, për këtë kënaqësi të pamas. Faleminderit. Ju uroj shumë për emisionin, ju uroj suksese. Domethënë po mbyllet në një mënyrë më të bukur nuk mund të kishte. Ju falenderoj nga zemra, Ola. Faleminderit. Shumë urime. Faleminderit. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi sërish pas pak për t'ju prezantuar me një tjetër artist. Qëndroni me ne.